Hej ni er, Sarko, jeg må gå ned, eller mand fun pro, til jeg kommer frem til er 10k giveaway. Pro giveaway for 10.000 subscribers. Edhe pse ta që kommer arrit 11.500 subscribers, prap se prap, jem falimderus për kët numër që kommer ri, edhe pse mas 3 vete gjys që bëj YouTube, kommer ri kët numër edhe besoj që u koni meritu, po shpresoj që me nën edhe jen njejt. Për që ato, kum dasht me ju a jep një giveaway një shpërblim. Për atë shpërblim, letrat e qmushme të mija, unë e kum të regu në top 10 letrat e mija, që letrat e mija 2-tat e 3-tat jenë Monarchsat. Monarchsat i dur shumë, Theory 11, jenë letra shumë mira, design shumë mirë, duken shumë clean, mund është me shku në për party e sene, ose mu duke shumë zëtni, për dhe njëtë në kohë kanë kualitet perfekt. E sot kum i jep letrat që si kum prek ish, me që kum qenë si kum prek, janë Green Monarchs, pra janë Monarchs atë gjelëvër ta. Edhe qëto letra pra kum i jep në giveaway, pra qëto letra pe që kum qenë, nuk e di a i kum bo përzimi, pa allo nëse mundën e me po mrena, janë shumë të pasër ta, si me i qenë që tash. Edhe për që ato kom e jep këto Green Monarchs. Qysh mundën me i fitu pra këto Green Monarchs ose Monarchs atë gjelëbërta është kom e bo një farë loje. Se cëllën giveaway e kom bo një loj që vetë se ju e dini me ja qëllu letrës. Po që dash kini me po krejt regullat e lojes pra me ja qëllu letrës. Nëse e këshërni këto, ishëni që i kom krejt letrat. I kom prej pikës dhe një kraj, prej pikës dhe një kraj, prej kraljë dhe një pikë, prej kraljë dhe një pikë. Pra radhitja normali që është e letrave kërë e qenë një paketimin. Po e këmë bo një farsen e shumë interesant për mrapa. Nëse këtena për mrapa, letrat janë disot kajtërta, disot kushe. I këmë marë gjysën të kajtërt dhe gjysën të kushe, që më bo 26 letrat kushe dhe 26 letrat kajtërta. Ta është letrat, përveç që janë ndryshme ka ftyra, janë ndryshme edhe ka shpina. Edhe që kjo është që ajo thjeshtësia edhe ma shumë që për me bo lojnë edhe ma interesant. Që shko më bo pra kjo giveaway është, one kom e i përzi letrat, kom e i përzi edhe më thonë kom e zgjedh një letrë në njërë speciale, edhe ju do një mi ashtëqillu se cëllën letrë e kom e zgjedh. Që shmo në një mi ashtëqillu, mas pare, regullat e lojës, regullat nëmër një, është do një mi ashtëqillu letrës me 3 detaje. Letra e plot, pra letra e plot, prej pikës dhe një kral, të hapi i dytë është me jashtëllu cëllën shenje ka, zemër, flejt, diamant, detenin. Edhe sani i tretë është pra dënë me jashtëllu se qëfar në gjyre ka mrapa, atë kuqe, atë kajtët. Pra në komente mundën me shkrujt pika flejtë kuqe, ose pika flejtë kajtët, zë qka do? Jepe ne 3 detajt, pra letrën, shenjen edhe në gjyre në mrapa. Edhe gjithashtu, diçka tjetër. Nuk mundën e me komentu letrën si gjys, ose vish me thonë pika. Ose me thonë pika flet, që fa në gjyre mrava. Nëse nuk i cekni këto 3 sene, atëherë nuk ju në gjithë komenti, diskualifikoni. Sene i 2 që ju shtim me diskualifiku, është nëse komentoni 2 ere ma shumë. Nëse i komentoni 2-3 opcione, atëherë diskualifikoni me njerë. Vesh një opcion, vesh njerë këni drejt me i në këtë gorë. Sene i 2 që është, është që doni me bo like edhe subscribe, pra më konë subscriber i këti kanali edhe me bo like këtë video. Pra që do të sajnë janë hapat e para që doni me janis, edhe nuk ka pra diçka tjetër në i regull, nëse doni me shpënda okej, nëse doni me ishti alon njerës në këtë gorë, po fitusi, pra ku më shpall fitusi i pari person që ja qëllon letrës plot, me shenjë, me ngjyrë, edhe me letër, pra me shenjë, me ngjyrë, edhe me letër, pra mirë e thash. Pa edhe t'ja nisëm t'i përzina edhe në fund të zgjedhën. Qika që ka për regullën, pa ndelë shumë për të subscribe. E përzina një herë, i përzina 2 herë, edhe që ta shkina me bu prerje, pa ka shumë si në kazino kom me përzi, edhe një përzirje, edhe një prerje finalit, të jajet një sharlë e, ju më kajdu kamerën poshtë që më rëmës me vrejt që shko përzi, edhe që shko më zgjedh, e kom këto telefonin të, që kom e thyrë një person që na ashta e njeni. Kom e thyrë një person që garant ju e njeni. Kom e thyrë këtë personin këto. Ajde të shumë për. Alo. Alo, granit, që kemi? Kje që përgjua?
Qa valla, ej granet, veç një pyetje shpejt këmë ta bo. A mundesh me thoni numër mes nishit edhe 52-shin, cëllën do? 39. Ok, pra. Ajt, fajnë derit shumë, ej. Shemi. Ton. Ok, që kjo ke numri 39. Qkujna në letrën e 39 të shumë se cëllavë. Ja, dhe. Dimaj, tromaj, kamaj, pasmaj, gjurmaj, shtamaj, tëmaj, namaj, nizaj, nisaj, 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 35, 36, 37, 38, 39. Mrita të letra e 39. Hajdi qëtash, cëla është që kjo letër, bro? Qëllojani. Shkoni, bëjni like, subscribe, edhe qëllojani letrës. Qëllojani letrës, qëllojani shanjes, edhe qëllojani pro qëfar shanje, qëfar në gjyre ka mrapat, ku që atë katërt. Që kjo është, fajnderit shumë që jeni pjesë e kësaj gare, që tash këmu prej videja, për qaj se këmë e kalëzu se cëla o letra për videon tjetër ku shpallët fitusit. Që kjo është, dhe shime dhe njëmë tjetër me trinke dhe shpijime tjera, fajnderit për 10.000 subscribers.